de uștare, știu de celoi bearmziare, de cușrit po părțistin, po cianin, nan, de cur, e pașa e o iște părtoc, de uștare te celuan, edhe njëherë. Edhe pastaj mori një armë tjetër dhe filloj të na kur filloj unë isha mbështetur në mur u shtriva për tokë edhe më goditi në këmbë pra disa të shtëna edhe pas një farkohe nuk ishte më të shtëna edhe një zhurmë që njeriu që do të të mbetej frymë, që mbetej frymë shumë, edhe pastaj filloi prapë me të shtanat. Edhe më goditën në kurrizë edhe në krah. Dhe pas kësaj pushoi. Edhe kishte qetësi. Pa nuk isha i di, nuk e dija nëse ushtarët ishin apo nuk ishin dhe vendosa të ngre kokën. Pash shikova, pash gentin, kushrin, i cili kishte ngritur kokën gjithashtu, pash vllajn shpëtim, 9 vjeçar, ai ishte shtyrë për tokë, mbi këmbët e mi, të goditë në kokë, në gjysme e kokës mungonte, pash fatosin, kushërin, për para me, kishtë e diqka prapë për shpinë, për shpisë të ti, diqka s'ke nga brëndësia e trupit, mendova që ishte vdekur, por ngriu kokën dhe pash që ishte ende në gjallë. Pash, gjithashtu, në plakun, ende jo djali e në verit, më i moshuar, ma ishte goditur në fytyrë, nuk dihe se ku e kishin sytë, ma. Pash gjyshen time, e ishte ajo ishte shtrirë në drejtimin tim, sytë i kishte të hapur. Pyetje, zoti Bogojevci, shkurtimisht, ju lutëm, ju thatë se ju pësuat disa plagë. A më të në thoni më specifikisht se ku i morët të plagë, në cilat pjesë të trupit, përgjigje në kratë të djathë, në kratë të majtë, si dhe në kuris. Pyetje, sa plumba, pra, ju goditën juve, përgjigje 2 në këmbë, dhe një plumb në kuriz, si dhe në kra në majtë, në kra të majtë, dhe në dorë në majtë. Pyetje, pra në kra në majtë, sa plumba ju goditën? Për gjije 13 plagë morën në kra. Pyetje, së rezultati këtyre plagëve që morët atë ditë, keni patur komplikacione për në përdorimin e krahut tuaj të majtë, përgjigje nuk e lëviz dot lirisht, nuk mund të shtri gishtrat e mi ose nuk mund të përdor për të kapur diçka, gjithashtu nuk mund të përkul brylin, gjithashtu nuk mund të shtri krahun komplet për të kapur diçka. Kështu që mund të them që Crown e lëviz në mënyrë shumë të kufizuar. Pyetje, të rikthehemi shkurtimisht në ngjarjeve që ndodhen më 28 mars. Sa vete u vran gjithsej atë ditë në Bor? Për gjithë u vran nëna ime, dy vëllezërit e mi, gjyshe ime, gruaja e gjajtë, Shefikat, kushuria ime Nora,
gojgjajt të babait në fise, kunata saj, para janë 8 antarë të familjesime, si dhe 7 antarë të familjes Durici, si dhe Selman Kashi.